Përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin tim. Ose më sakt, mirë mëngjesi. Sot do të jetë një ditë shumë e veçantë për mua, sepse e gjithë dita ime do të kontrollohet nga youtuberat më të mirë në Shqipëri. Atëherë për pjesën e mëngjesit, kam sjellur që ta kontrolloj një nga youtuberet më të mira dhe nga youtuberat e preferuara të mia dhe një vajzë shumë pozitive. E zgjodha sepse e dija që do më jepte diçka fani, por të dëgjojmë se çfarë më ka dhënë Angela Akolli. Përshëndetje të gjithve. Si fillim faleminderit shumë Jona që më bëre pjesë te kanali jot. Edhe më pyete, çfarë të bësh në mëngjes? Edhe unë po mendoja. Edhe thash që mbasi të zgjohesh, të shkosh edhe të bësh pak vrap. Okej, vrap të lehtë. Një gjysmore të paktën dua ta bësh. Se është diçka që nuk e bëj kurrë në jetën time, prandaj do motivoj ti që ta bësh këtë gjë. Edhe mos të lek shumë vetëm me diçka të keqe. Thash, mbasi mbarove vrapin, ti ikësh edhe të hash pancake, nuk e di ose bëj në shtëpi ose haj jashtë, po ta le në dorën tënde ta zgjedhësh këtë, edhe të pish edhe një cappuccino, po preferoj ta pish jashtë. Okej? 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 Më fal për vrapin, po do më falenderosh për pancakes. Edhe dua të jenë edhe me Nutella, me shumë Nutella. Siç mund ta shikoni, un jam bërë gati dhe tani do të dal për vrap. Faleminderit Angela sepse do të marr shumë energji këtë mëngjes dhe do të motivohem sa do pak. Koha nuk është shumë favorizuese, është duke rënë pak shi, mirëpo bëjmë një vrap në shi. Është bukur dhe kështu. Sapo e kam përfunduar vrapin, ndihem shumë mirë, mund të kem bërë edhe gjysmëore vrap, siç dhe Angela kërkoi. Kështu që po shkoj në shtëpi të bëj pancake-un dhe të dal të pi një cappuccino jashtë. Unë jam duke bërë pancake-sat, mirë po dua të them që jam dhe me regjim, kështu që në ndonjë situatë të caktuar regjimi mund të prishet. Kështu që faleminderit Angela që më bëre të prish regjimin pas kaq shumë kohësh dhe të ha pancakes me Nutella. Pasi brumi krijon disa si syçka, siç mund t'i shikoni në video, atëherë do të thotë që është gati për të kthyer nga ana tjetër. Këto janë pancakesat e përfunduar, shpresoj që t'ja kem arritur sa do pak Angela. Tani do të dalë të konsumoj një cappuccino, por përpara se të dalë, kam ftuar një vajzë shumë të talentuar në make-up, është make-up blogere, shumë e mirë, e cila quhet Marina. Dua ta pyes se çfarë make-upi të bëj për këtë paradite. Përshëndetje, unë jam Marina. Shumë faleminderit Jonës që më bëri pjesë të videos së saj. Mendoj që make-upi ideal për Jonën do të ishte një make-up me tonet e ngjyrës rozës. Dua të shtoj këtij make-upi edhe një panel të sfumuar tek pjesa fundit e syrit që të bëjë syrin të duket sa më i tërhequr. Ndërsa për pjesën e buzëve mendoj që e jura të përdor një lip gloss. Gjithashtu dua të shtoj këtij make-upi edhe highlighterin edhe blushin. Mund të përdor edhe bronzer sipas dëshirës së Jonës. Shumë faleminderit edhe një herë. Tani do të bëj make-upin që më kërkoi Marina, gjithashtu vesha edhe një bluzë roz për të kombinuar make-upin me veshjen. Ky është make-upi përfunduar, më pëlqeu shumë përzgjedhja që kishte bërë Marina për mua, është një make-up i lehtë dhe përshtatet shumë mirë për paradite. Tani do të shkoj të konsumoj një cappuccino. Unë tani jam ulur, do të pi një cappuccino edhe do të ha një pancake. E kam marrë me vete, sepse dua t'ju tregoj që këtu në Zvicër shumicën e kohës mund ta kalosh edhe në natyrë, pra nuk është nevoja të ulesh në një kafe, shumë bukur mund të rish në natyrë, të konsumosh diçka dhe të shijosh ajrin e pastër. Unë sapo jam kthyer dhe përpara se të gatuaj trekën, dua të bëj një mask për fytyrën,
sepse nga gjitha aktiviteti i para ditës, kam nevoj që të ndje fytyrën më të relaksuar, të heqë dhe make-upin, kështu që për këtë rubrik, unë kam ftuar një nga youtuberet e mia të preferuara, të cilën kam shumë vite që e ndjek, dhe sot jam shumë e lumtur që ajo do të më japë një maskë për fytyrën, sepse kush më mirë se sa Marina Isufi do të bënte këtë gjë. Për shëndetje të gjithve, e dashur, faleminderit për ftesën tënde, për të marrë pjesë në një video kaq të bukur, dhe me qënë se në kanalin tim rubrika jote më e preferuar është rubrika e kujdesit me Marinën, atëherë pse jo mos të t'jap edhe ty një mask, kështu të provosh sot, për një fytyrë më me shkëlqim dhe më të tonifikuar, mjafton të shkosh në frigoriferin tënd të marrësh një lukos të bardhën e vezës dhe një lugë mjalt. Trazoj mirë e mirë të gjitha, vendosi në fytyrë pasi e ke larë fytyrën dhe është komplet e pastër. Mbaje për 15 minuta maksimumi, edhe 10 minuta prapë nuk është keq. Më pas shplaje edhe do të shikosh rezultatin. Tani po dëgjoni ca gricje, ca gjëra, është macja ime. Është edhe ajo pjesë e videos, nuk kam çfarë i bëj. Miropafshim. Unë sa po kam hequr make-upin dhe tani do të bëj aplikimin e maskës. Sa po shpëlava maskën, dua të them se kjo maskë është shumë e mirë, ma tonifikoi shumë fytyrën dhe i dha shumë shkëlqim. Kështu që të falenderoj Marina dhe ju falë të gjitha vajzat që ta bëni këtë maskë në shtëpi tuaja. Unë tani do të konsumoj vaktin e drekës dhe për të përzgjedhur vaktin tim, kam menduar që të ftoj The Dove Family. Me këtë rast dua të përshëndese Adrielin e vogël, jam një fanse jotja. Përshëndetje, faleminderit Ejona që më bëre pjesë e videos tande. Atëherë, sot për drekë, kisha menduar në fillim që të bëj një sallatë me qenëca të hëngra dhe vete, thash pse jo të bësh të njëjtën gjë. Po ndrova mendje e thash do bësh atë që unë pëlqej më shumë, makaronat. Kështu që sot për drekë do bësh makarona pa na kërpull, të bësh i mirë. Tani do të konsumoj makaronat me pana dhe me kërpull. Do të konsumoj vetëm një gotë ujë sepse sot kam grën shumë rënd edhe shpoj se mos ishtoj prap kejlet që humba. Tani është mbas dite, për pjesën e mbas dites kam menduar të ftoj një vajzë super cute e cila është super e lezetshme, ajo quhet Eri dhe YouTube i saj është Unë jam Eri. Eri t'i kërkova mendim se çfarë të vesh dhe çfarë të bëj këtë mbas dite. E ndjekim se çfarë do më thotë. Hej Jona, si fillim shumë faleminderit për ftesën, vuna një Snapchat filter se unë isha më cute. Atëherë, veshja jote duhet të jetë casual, po mendosha një palxhinse me belt të lartë, edhe një crop top pra të shkurt deri te pjesa e xhinseve, atletë të bardha. Gjithashtu kisha dëshirë që edhe crop topit ishte i bardhë, edhe nëse bën ftohtë atje ku je, vesh në gjohat në gjohë krove. Ndërsa ku mund shkosh, ndonjë kafe, mund të merresh një macchiato, një espresso, edhe një brioche për me amëlcu pak. Kjo është mendimi im, edhe ndiqë, okay? Atëherë të puthi shumë, edhe mua. Kam fatkeqësisht vetëm gjyrën e zezë. Veshja ime do të jetë kjo. Do të vesh këtë aksesor, do të vesh çantën e bardhë me që Eri më tha që të vesh një palatlete të bardha dhe zgjodha edhe një xhaketë jeans që të shkoj pak me stilin. Kjo ishte edhe veshja që ka zgjedhur Eri për mua, shpresoj që Eri t'i pëlqej. Shkojmë dhe te këndi make-upit për të parë se kë kam ftuar për të përzgjedhur make-upin tim. Personi që do të zgjedh make-upin tim është një nga personat më pozitiv dhe më të talentuar në Shqipëri për make-up. Kështu që make-up artisti më i mirë do flas tani për make-upin tim. Haje Jona, përshëndetje nga unë Dario. Atëre, make-upi që ke për të bërë nga unë është një make-up që quhet Rose Gold me këto tonet e çiklaminës, lilas dhe të ketë shumë xixa, mos harro shumë xixa me ngjyrën gold. Shpresoj që t'ja arrish dhe suksese, të puth fort dhe shumë e mirë.
Do të bëj sërish një make-up si i paradites me pink, por do të bëj më të theksuar si që Dario e kërkoj, pra e kërkoj me gold edhe me rose ose me lela, do të përdor këtë ciklaminin këtu, do të përdor pak bazë ose ngjyrë transicioni këtë ngjyrën këtu, dhe në base pak lela për sjellje, pra këto ngjyra do të përdor. Make-upi përfunduar, shpresoj që të pëlqejë Dario, sugjerimi që ti më dhe, dhe shpresoj që të jem përmbushur sa do pak. Unë tani do të dal për një kafe dhe për një brioche, sepse ky ishte sugjerimi i Erit pasi unë të bëja veshin që zgjodhi ajo. Sa po jam ulur për kafe, mora një croissant edhe një macchiato. Ky croissanti është me sherbet sipër, edhe me ereçel, do me thëmë nuk është si edhe croissantet me Nutella ose me qokolatë, por është i qishëm. Macchiatoja është normale dhe gotë e ujit është më e vogël se sa filxani i macchiatos. Më shumë duket si raki se sa si uj. Duat ju them diçka, ishte shumë siklet në fillim kur duhet të flisja këtu, ndërkoj që kishte edhe njerës, tani pothuaj se nuk ka njerës fare, kështu që mi ku pak sikleti. Video e sot me përfundon këtu, shpresoj t'ju ketë pëlqyer sa do pak, të më bëni like dhe subscribe në kanalin tim. Një falënderim shumë të veçantë, shkon për të gjithë youtuberat, më të mirë në Shqipëri që morën pjesë tek video ime, ju jam shumë mirënjohëse dhe ju pothuaj. Shemi në video të radhës.